Më pak se 24 orë nga momenti kur gjykata e apelit të jap vendimin final nëse do të lërë në fuqi vendimin e shkallës së parë për të dënuar me 1 vit burg Ervin Salianin për dosjen Babale apo të vendos pafajësi siç kërkon deputeti demokrat. Ky i fundit u shfaq në një konferencë për mediat duke paralajmëruar nxjerrjen e përgjimeve për gjyqtarin Artan Gjermeni. Asë ma mbyllin dot gojen. Salianin thotë se gjyqtari që e dënoi në shkallë të parë me 1 vit burg del në përgjimet e Sky. Janë transkriptuar biseda në Sky ku bëhet fjalë për favorizim të grupeve kriminale, për manipulim të shortit për të shkuar tek gjyqtari Artan Gjermeni me pretendimin që ka marrë para dhe përgjimet për shkak të ruajtës së sekretit hetimor, po e them kështu, do të publikohen në momentin e dur, por janë përgjime zyrtare të cilat disponohen dhe nga prokuroria. Deputeti demokrat publikoi edhe disa përgjime të vjetra që sipas tij vërtetojnë se Fredi Alizoti është paguar nga drejtues policie. Vendimi i formës së prerë për Salianin do të jepet të njëjtën në orën 13. Prokurori i apelit ka kërkuar të lihet në fuqi vendimi i shkallës së parë. Në rast se ngelet në fuqi ky vendim, Saliani rrezikon dënimin me burg dhe heqjen e mandatit të deputetit.